Prej se jemi martuar gjithçka fillojmë bar. Pas martesës, edhe unë, edhe burri, nisëm me punu edhe më shumë, për të arritur një të ardhme më të mirë për familjen. Me disa kursime të përbashkëta, blejmë një banesë të re. E dikur më vonë, edhe disa hektar tokë. E për të gjitha këto prona që I kemi ndërtuar me kontribut të përbashkët, jemi të regjistruar si pronar të përbashkët, për se cilin pron, se në fund të fundit është për të mirën tonë. Krejt që ka ju duhet për të regjistruar pronën e përbashkët nga të dy bashkëshortët, është të posedoni pasuri apo pronë të paluajqme dhe dokumentet për fitimin e pasurisë paluajqme. Për të krye regjistrimin, ju mund të drejtoni tek zyra e gjendjes civile, zyra komunale për tatim në pronë, noteria, si dhe tek zyra komunale kadastrale. Bazuar në udhëzimin administrativ, pa prezencën dhe pëlqimin e të dy bashkëshortëve, nuk mund të vërtetoni kontratën e shitbljerjes së pronës së paluajqme. Këto masa të veçanta janë në fuqi në afat një vjeçar dhe nëse regjistrimi bëhet para muajit mars 2017, ju liroheni nga tarifa për shërbimin e regjistrimit nga zyra kadastrale komunale. Udhëzimin administrativ për masat e veçanta për regjistrimin e pronës së përbashkët në emër të dy bashkëshortëve mund ta gjeni në Gazetën Zyrtare, në webfaqen e zyrës së kryeministrit dhe të Agjencisë për Barazi Gjinore.